Situata e coronavirusit në Shqipëri është në përvirsim, teksa për të tretën ditë me radhë rezultojnë vetëm 4 të prekur. Në 24 orët e fundit janë kryer 246 testime, duke konfirmuar pozitiv me COVID-19, 2 raste në Tiranë dhe 2 në Berat, ku mes të prekurve është edhe një grua shtatzën. Vion pozitiviteti ulët 9.2% në raport me testimet ditore. Në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 4 qytetarë, përkatësisht 2 nga Berati, 2 nga Tirana, mes të cilve një grua shtatzën, të shëruar 6 qytetarë. Pozitiv është fakti se në harkun kohor të 2 javëve nuk ka pasur asnjë rast vdekjeje, nga totali të gjithë infektuarve janë shëruar 78% e rasteve. Aktualisht në vënd janë 161 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruaj. Pavarësisht situatës së përmirësuar, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale thekson se shumë e rëndësishme ruajtja e distancimit social dhe ruajtja e higjienës personale. Bizneset të zbatojnë me përpikmëri protokollet për të mbrojtur punonjësit. Sa i përket ushtruarve në spital, ata janë 21 pacient, njëri prej të cilëve në terapi intensive.